Dy të rinj kanë humbur jetën mëngjesin e sotëm pasi mjeti me të cilin udhtonin u fundos në rezervuarin e Çekrezës në Tiranë. Policia njofton se viktimat janë Erjon Muça, 22 vjeç, dhe Dorina Gjokgjinaj, 20 vjeç. Për më shumë detaje do të lidhemi tani me gazetarin ton Eni Ferhati. Eni, përshëndetje. Cilat janë detajet e këtij aksidenti, si ka ndodhur ai? Përshëndetje Esmeralda, është një aksident tragjik të paktën nga verifikimet paraprake që po kryen nga policia e Tiranës dhe komisariati numër 5 kryesisht i Kamzës, pasi ky territor mbulohet, pra rezervuari i Çekrezës mbulohet nga komisariati numër 5 apo siç një ndryshe komisariati i Kamzës. Në fakt ka qenë roja i sigurisë së rezervuarit të Çekrezës, i cili ka konstatuar dhe thorës 7:20 minuta një automjet që po fundosej pikërisht në këtë rezervuar, i cili është një rezervuar me një sipërfaqe të konsiderueshme, do të thoja, me një herë pasi është bërë lajmërimi i policisë në vendngjarje, kanë bëritur shërbimet e policisë së komisariatit nr. 5 fillimisht dhe më pas polumbaret e Reneas, ato të cilët kanë bërë me një herë të mundur nxjerrjen e trupave të pajet të 22 vjeçarit dhe 20 vjeçares të cilët kanë humbur jetën. Më pas kanë bëritur edhe morgu që ka marrë trupat e pajet për të dërguar ato për ekzaminime të mëtejshme në morgun e Tiranës, ndërkohë që paraprakisht po punohet për të zbardhur të gjithë dinamikës e si ka ndodhur ngjarja. Sipas hetimeve paraprake nga hetuesi ndodhen pranë vendit të ngjarjes, pasi media është zgjedhur të dhe nuk kemi patur akses në vendin e ngjarjes. Sipas informacioneve pothuaja, dyshohet që ka qenë një manovrim i gabuar i drejtuesit të automjetit, pra të ndjerit tashmë Erjon Muça, 22 vjeçarit, dhe përpasoj automjeti ka përfunduar rezervuar ku të rritë e kanë pasur të pamundur që të dalin për andej për të shpëtuar. Nga ana tjetër, efektivet e policisë si po marrin pjesë në hetim po punojnë edhe për të zbardhur se kur ka ndodhur pikërisht aksidenti, pasi nuk përjashtohet mundësia sipas hetimeve paraprake që aksidenti të ketë ndodhur në orët e vona të mbrëmjes së djeshme, por është zbuluar ditën e sotme nga roja i sigurisë vetëm në orët e para të mëngjesit. Nga ana tjetër janë marrë pyetje edhe familjarë të viktimave për të kuptuar marrëdhënien që kanë patur dy të rinjtë dhe çka po themi që vizitës së tyre në këtë zonë është një zonë. Pa, me sa duket kemi pak shputje nga lidhja në këtë zonë panoramike. Pa, mire një të falenderoj.